Personaliteti kulturës shqiptare në të dy kohët, a i sprovoi krijimtarinë e tij në disa gjini të letërsisë. Disa muaj pas ndarjes së tij nga jeta, Naum Prifti është përkujtuar në një aktivitet në Qendrën Kombëtare të Librit dhe Leximit, ku të pranishme ishin edhe vajzat e tij, Julika e Rafaela Prifti, si dhe njohës e dashamirës të artistit, të cilët kanë folur për shkrimtarin midis dy kohësh. E para gjë në shtëpinë tonë vërej disiplina e madhe e punës që kishte babi. Në mëngjes ishte do t'ulej, do punonte për disa orë dhe kjo ishte e përditshme. Përndryshe nuk mund të krijosh një vëllim aq të madh pune. Për fat të mirë frymëzimi vjen çdo ditë është në orën 9 të mëngjesit. Ishte puna jo që ulesh dhe punon. Ndërsa solli në vëmendje kujtime me babain dhe figurën e tij si prind dhe shkrimtar, një moment që vajza e Priftit nënvizon, është ai kur Naum Priftit ju ndalua drama rrethimi i bardh, që u quajtë e gabuar dhe për të cilën u dërgua për riedukim në divjak. Rafaela vëren se për të, babait ju desh të bënte edhe autokritik, ashtu si dhe shumë artistëve të tjerë asaj kohe. Ai gjente mënyra për të qëndruar besnik vetvetes dhe për t'ju shmangur sado pak skematizmit të edhe doktrinës të imponuar, ishte gjetja e tharmit, gjetja e fabulave në realitet. Dhe po t'i shikosh ato të krijuara në ato kohë, lexohen edhe sot, siç kanë krijuar edhe shumë të tjerë, pikërisht ai qëndronte afër dhe gjente fabulat, të thuash ngjarjen, ai e bënte tregim, por ngjarjet kanë nga një të vërtetë në realitet dhe babi thoshte në pjesën më të madhe tregimet e mia i kanë gjetur një copës nga realiteti dhe pastaj bënte tregim. Besoj që kjo ka qenë një nga arsyet se si mundi të qëndronte, edhe të ishte shkrimtari dhe të ruante integritetin e tij si shkrimtar dhe si artist. Naum Prifti ka qenë një shkrimtar dhe artist aktiv para dhe pas viteve 90. I larguar nga Shqipëria për vitit 1992, Prifti kontribui si ish sekretar i Shoqatës Vatra për 15 vjet, pas të vëllait Peterit. Ndonë se krijimtaria e tij si dramaturg u shenjua nga masa 10 vjeçare për riedukim, pas dramës Rrethimi i Bardh. Në 64-ën, ai arriti të pasuronte repertorin e tij me një sër veprash të suksesshme, deri edhe libretin e baletit Bite Shqipes. Motivet e tërgimeve të Priftit kanë qenë edhe baza për disa skenar filmash, si Era e ngrohtë thellësive, Kush des në këmbë, apo Fejesa e blertës, ndërsa me prallat për fëmijë si Pika e ujit, frymëzoi edhe për filmat e parë vizatimor. Me kontribut të vyer edhe në fushën e përkthimit, Prifti ka vijuar të shkruaj deri në vitet e fundit të jetës, pa ndarë Shqipërinë nga subjektet e tij.